Orët e paradrekës në hyrje të Shkodrës ishin me një qarkullim makinash të rënduar, shkak bët fluks i mali automjeteve të cilët hynë në qytet. Faktorët janë, ura Baçalekut, ngushtimi korsive dhe rreth rrotullimi në hyrje të urës së re të Bunës. Ky është një sinjal i qartë se sezoni turistik do të jetë i vështirë për qarkullimin rrogor, sidomos në pikat hyrëse e dalëse të qytetit. Ndërsa nga ana tjetër mësohet se policia rrugore po merr masat e saj me qëllim përballimin e vështirësive dhe sistemimin e qarkullimit gjatë sezonit veror. Hyrja e qytetit të Shkodrës ka qenë vazhdimisht pjesë e debateve mbi nevojën e një ndërhyrje për sistemimin e këtij problemi. Ndërsa sinjalet jepen për një sezon në vështirësi në qarkullim, ndërhyrja duhet të jetë efikase dhe në shërbim të normalizimit të situatës. Falënderimet së policisë rrugore u bëjnë mundur sistemimi i qarkullimit i cili për rreth 20 minuta thuajse ishte i paralizuar totalisht.